vetëm disa ditë pasi Kapitoli u sulmua nga mbështetës të ish presidentit Trump, Amerika pa një tranzicion paqësor pushteti drejt presidentit Biden dhe një kongresi me shumë të ngushtë demokratë. Ligjvonësit veprojnë me shpejtësi duke miratuar 2 trilion dolarë për të financuar vaksinat dhe pagesat prej 1.400 dolarës për Amerikanët në vështirësi passed the American rescue plan Miratuam planin amerikan të shpëtimit, një nga paketat e ndihmës me më shumë ndikim në historinë amerikane. "I kemi parë që tani rezultatet," tha presidenti Biden. Ligjfondsit Republikanë thon se paketa ligjore masive nuk bëri shumë për të zgjidhur krizën. Harruan gati 2 trilion dollar për një paketë partiakë për cilën Shtëpia e Bardhë humbur se ishte më liberalja në historinë amerikane. Vetëm 1% shkoi për vaksinimet tha senatori republikan Tim Scott. Shumica analistëve thonë se fondi ishte një sukses i nevojshëm për demokratët. Do të konsiderohet një fitore legislative dhe madje popullore, më në fund pritshmëritë u reflektuan në realitet, thot zoti Burgat. Por për javët e para të presidencës Biden, Senati u konsumua nga ngritja e akuzave, gjykimi dhe shpallja jo fajtore e ish presidentit Trump për rolin në nxitjen e trazirave të 6 janarit. Congress was kind of reeling from this institutional Kongresi ishte ende duke u përballur me pasojat e pikpyetjes nëse mund të gjykojë apo jo një ish president. Kishte një klim përgjithsisht të keqe mes antarëve të Kongresit që ishte në fazën e tranzicionit drejt Kongresit të ri, i cili do të mirëpriste një president me agjendën e tij legislative, thot zoti Burgat. Me gjithë se liqëvënzve ju desh më shumë kohë se zakonisht për të organizuar, Kongresi i Bashkuar Demokrat dhe Shtëpia e Barth, së bashku me stili menagjues të presidentit të ri, mundësuan një ton të ndryshmë në kapitol. When... Kur fletë presidenti Biden, ose kur dikush thotë se po flasin nga Shtëpia e Barth, të gjithë faktorët, Republikan dhe Demokrat, kanë besim se a i është pozicioni real, se nuk do të ketë në një përmbysje të papritur të pozicionit, thotë Zonja Reynolds. Kjo është një përqasje që do t'i nevojitet presidentit Biden, dërsa po negocion për miratimi në kongres të një plani ambicioz për infrastrukturën.